Tashmë nuk është më sekret. Bajram Bega, i aktualisht shefi shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, është propozuar nga Partia Socialiste si kandidat për postin e presidentit të Republikës. Emri General Begajt u vendos pas një mbledhje hermetike të kryesisë së Partisë Socialiste, gjatë së cilës kryeministri Edi Rama u kishte sekuestruar antarëve të këtij forumi dhe telefonat personal. Ka qenë vetë shefi mazhorancës socialiste që pas 2 orësh mbledhje ka publikuar emrin e Bajram Begajt si kandidat të Partisë Socialiste për detyrën e lartë të presidentit të Republikës. Partia Socialiste do të mbështes Bajram Begën, shefi aktual i shtabit përgjithshëm të forcave tona të armatosura, për të qenë presidenti i ri i Republikës së Shqipërisë. Kryeministri Rama ka vijuar sërish me traditën e emrimit në detyra shtetërore të personave të cilët e marrin vesh një gjë të tillë përmes ekranit të televizorit. Edhe për kandidatin për president të Republikës, kjo traditë nuk u prish. E di zoti Bega që është kandidat për president? Apo do ta marrë vesh nga televizion? Do ta telefonoj dhe do të kem, shpresoj, nëse është këtu në qytet, një takim sonte me të. Kryeministri Rama nuk u mjaftua me mos pjesëmarrje në homazhet për ish-presidentin Bujar Nishani, por përdori fjalor fyes për ish-kreun e shtetit. Për hir të vërtetës, çfarë erdhi mbrapa Alfred Mojsiut ishte keq e mos më keq dhe në fund s'ka më keq. Kandidatura e Bajram Begaj do t'i paraqitet për votim parlamentit ditën e shtunë në orën 18:00.